Heshtja e qytetarëve të Tiranës, thirrja për drejtësi kundër korrupsionit. Në një kohë kur raportet për korrupsionin në Bashkinë e Tiranës janë të mëdha dhe të shqetësueshme, heshtja e qytetarëve është një gjë e befasishme dhe shqetësuese në të njëjtën kohë. Pse nuk kërkojnë qytetarët e Tiranës në një gojë dorëheqjen e kryetarit të bashkisë dhe arrestimin e tij për afera korruptive, veçanërisht kur roli i tij mund të jetë i lidhur me këto shkelje aktive apo pasive? Kjo heshtje e qytetarëve është një reflektim i një situatës mjaft të shqetësueshme dhe problematike në shoqërinë tonë. Në vend që të luftojnë për drejtësi dhe transparencë, qytetarët e Tiranës janë përfshirë në një heshtje të vazhdueshme, duke lejuar korrupsionin të vazhdojë pa ndërprerje në nivelin më të lartë të qeverisjes lokale. Arsyeja për këtë heshtje mund të jetë komplekse. Disa mund të kenë frikë për pasojat e mundshme nëse dalin kundër autoriteteve, ndërsa të tjerë mund të ndjehen të pasigurt për efektshmërinë e një veprimi të tillë individual. Megjithatë, kjo heshtje është e papranueshme. Është koha që qytetarët e Tiranës të ngrihen dhe të shprehin zërin e tyre kundër korrupsionit dhe për drejtësi të plotë. Një veprim i tillë kërkon një mobilizim të përbashkët nga të gjithë qytetarët e Tiranës. Duhet të organizohen protesta të mëdha dhe të përcaktuara, të cilat do të shprehin një qëndrim të qartë kundër korrupsionit dhe të kërkojnë përgjegjësi për zyrtarët e korruptuar. Në të njëjtën kohë, duhet të kërkojmë përfshirjen e autoriteteve të drejtësisë për të hetuar dhe ndjekur në gjykatë ata që janë përgjegjës për shkeljet e tyre. Drejtësia duhet të jetë e pavarur dhe e pafavorizuar në trajtimin e këtyre çështjeve. Nuk ka vend për ndonjë privilegj për zyrtarët e korruptuar. Ata duhet të përballen me drejtësinë e plotë dhe të hetohen dhe ndiqen për veprimet e tyre të paligjshme. Në fund të fundit, drejtësia duhet të jetë e barabartë për të gjithë, pa përjashtime. Nëse qytetarët e Tiranës duan të ndryshojnë situatën dhe të kthejnë integritetin në qeverisjen lokale, duhet të veprojnë tani. Heshtja nuk është zgjidhje. Vetëm duke u bashkuar dhe duke vepruar me vendosmëri mund të ndryshojmë rrjedhën e korrupsionit dhe të sigurojmë një qeverisje më të drejtë dhe më transparente për të gjithë qytetarët e Tiranës. Është koha për të vepruar, është koha për drejtësi.